Përshëndetje mirë të Klan Kosovës, mirë se ardhët në edicionin special. Do të jemi bashkë rreth 80 minutat në vazhdim me zhvillimet e fundit të ditës sotme. Incidentet kriminale janë kthyer prapë në Prishtinë dhe sonte është raportuar për një therrje krejt në mbrëmje, ndërku pak më herët në Muzk ka pasur një plagosje në kryeshtet. Andaj për këto do të lidhemi pas pak me kolegun tonë Agan Hedra Hoxha për të marrë informacionet dhe për të mësuar shkakun pse po ndodhin kaq shumë incidente kriminale në kryeqytet. Ndërkohë në studio me neve pas pak do të jetë Bekim Haxhiu, deputet e Partisë Demokratike të Kosovës, me të do të flasim për çështjen e vaksinimit dhe situatën politike në vend, por edhe për zgjedhjet në Republikën e Shqipërisë. Ndërkohë nga Republika e Shqipërisë do të kemi disa lidhje të drejtë për drejta, ku do të lajmërohen gazetarët Andrin Demiri e kolegu tjetër Flamur Gajtani. Me ta do të flasim pra për përshtypjet që ata kanë dhe do të cilin informacionet e fundit mbi procesin e numërimit, se si po shkon atje procesi i numërimit dhe a është duke prirë ende apo jo Partia Socialiste. Veç këtyre do të ketë edhe shumë informacione të tjera, tre nga cilat po i sjell në vazhdim. Kryeministri Albin Kurti ka themeluar një komitet që do të merret me restaurimin dhe konservimin e kullave të jasharve. Këtij komiteti do t'i pri vet Kurti, derisa dy të tilla u patën themeluar nga qeveritë e kaluara. Ake Abazi e Zharko Bradovic patën përplasje verbale mes vete për shkak të prezencës së flamurit të Kosovës në takimin online ku u fol për Ballkanin Perëndimor. Përfaqësuesi serb kundërshtoi mbajtjen e simbolit shtetëror. Policia e Kosovës dhe inspeksioni patën përplasje me një çift në Prishtinë. Sabit Gori dhe bashkëshortja e tij nuk lejuan rënimin e pronës, ndërsa thonë se kanë edhe tapi. Rënimi nuk nisi pasi që ju përkeqësua gjendja shëndetësore. Por një përleshje e cila ka përfunduar me një person të therur me thikë është raportuar sonte vonë, ngjarje kjo që ka ndodhur afër xhamisë së Llapit këtu në Prishtinë. Aty është kolegu Agan Hajdar Hoxha me cilin lidhemi tani drejt për drejti për të na sjellë informacionet e fundit që vijnë nga ky zhvillim i vonshëm. Agan, përshëndetje dhe na thuaj lutem informacionet që vijnë deri më tani rreth këtij rasti, nëse ka edhe më shumë persona të lënduar, si është gjendja shëndetësore e të therurit me thikë dhe gjitha zhvillimet tjera. Atëherë përshëndetje për ty Nail dhe për gjithë shikuesit e Klan Kosovës. Aktualisht gjendemi në rrugën Iler Konoshevci pra afër xhamisë së Llapit ku pak metra larg meje ka ndodhur një përleshje mes dy grupeve. Do të thotë përleshja mes tyre dy grupeve për pak sa nuk ka përfunduar me fatalitet për shkak që njëri antar i njërit grup pra ka përfunduar i therrur në krahror ose afër zemrës. Gjitha këto i kemi burime, do të thot, nga tereni ose nga dëshmitarët të cilët nuk kanë dashur të flasin para kamerës, mirë pra pasaj na kanë treguar që e gjithë ngjarja këtu në rrugën Ilir Konoshevci ka ndodhur shumë shpejt, pra ka zgjatur diku 10 ose 15 sekonda dhe disa prej bizneseve këtu afër, të cilat janë nuk e kanë kuptuar se çfarë ka ndodhur, e kanë kuptuar vetëm në momentin se kur ka ardhur policia. Po ashtu i njëjti burim ka treguar se i gjithë konfliktin mes tyre dy grupeve ka filluar për shkak të që njëra palja i ka pasur bërgj palës tjetër dhe ka përfunduar, do të thotë, njëri person i therrur i cili është dërguar do të thotë për tretman mjekësor në klinikën qendrën klinike universitare në kryeqytet. Po ashtu nga tereni informata cilat i kemi marr thuhet se këta persona nuk janë banor të kësaj zone as kësaj pjese këtu afër kësaj lagjes Ilir Konoshevci në kryeqytet. Mirë po deri para pak çasteve sa ishim ne besoj që edhe në pamje mund ta shihni që ka pasur do të thotë policia ka qenë në vendin e ngjarjes dhe hetuesit policor janë duke u marrë me rastin dhe thuaj se identifikimi është bëri dy personave, mirë po kanë mbetur vetëm arrestimi i tyre. Rastin e fjale ka konfirmuar edhe zëdhënësja policisë për rajonin e Prishtinës Flora Ameti, e cila ka thënë se bazuar në të dhënat vjedhësore, në këtë rast nga arma ftoft është plagosur një person dhe njëjti është dërguar për trajtim mjekësor. Po ashtu, zonja Ameti na ka treguar që të gjitha njësitë të relevante janë duke u marrë me këtë rast këtu në rrugën Ilir Konoshevci në kryeqytet. Shkodranë në Ila, apo më dëgjoni? Po, Agan, ndërkohë është raportuar pak më parë se ka pasur një sitë të shumta policore gjithandej kryeqytetit. A bëhet fjalë për që janë angazhuar, aktivizuar policia për këtë rast, apo edhe për raste tjera, meqense edhe në mbrëmje krejt në Muzk ka pasur po ashtu një plagosje në kryeqytet?
pas rasteve të fundit, pra nga burimet cilat i kemi ne nga policia Kosovës, gjithë kjo mobilizim i policisë është bërë pas rasteve të fundit cilat e kanë shoshruar kryeqytetin. Flasim për rastet cilat kanë ndodhur në rrugën B, po ashtu edhe një rast i cili ndodhi pas dite në lagjin Ulpiana, ku mbeti i plagosur një person. Policia është mobilizuar. Madje në rrugën B ka patur njësitë të shumta të policisë Kosovës, po ashtu ka qenë edhe njësitë speciale cilat kanë patrulluar në rrugën B në kryeqytet për shkak të rasteve të fundit dhe për të ofruar siguri. Gjitha këto i kemi nga bërimet të cilat i kemi siguruar brenda policisë Kosovës. Do thotë, rastet e fundit kanë qenë shkaktari kryesor që policia të patrullojë jo vetëm në rrugën B, mirë po edhe në rrugë tjera të kryeqytetit. Edhe tash sonë po flasim aktualisht ka policë tek rrethi i cili është afër komunës, pra ka një prezencë më të shtuar të policisë së Kosovës. Mirë po kjo ndoshta mund të jetë tash në këtë orë për shkak që ka përfunduar liria lëvizjes së qytetarëve dhe ka filluar ora policore. Pra qyteti është zbrazur, ndoshta edhe kjo ndoshta mund të jetë arsyeja. Mirë po në rrugën B ka pasur qysh nga pasdita, qysh nga pasiftarit ka patur njësitë të shumta të policisë së Kosovës, të cilët kanë patrulluar në atë rrugë dhe në gjithë Prishtinën. Pra vetëm për t'i ofruar siguri më të madhe qytetarëve për shkak të rasteve të fundit cilat kanë ndodhur në kryeqytet. Agan, falenderojmë shumë për këto informacione që ke sjellë sonte drejt për drejtë për shikuesit tanë. Ndërkohë do të lëm tani këto zhvillime që kanë bënë me kronikë zezë, nëse mund të quaj, por janë bërë gjëra të shpeshta kohëve të fundit. Kemi raportuar për disa zhvillime ngjarje të tilla që kanë ndodhur edhe gjatë javës që kaloi. Si të shoh, flasim tani për një punë e cila asnjëherë nuk u konsiderua si prioritet për kryeministrin e vendit Albin Kurtit, por që duket se do të ballafaqohet dhe do ta ketë të pamundur që të mos e vendosë në prioritetet e tij dialogun me Serbinë. Përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian për politikë të jashtme dhe siguri, Josep Borrell, që të ajnton takohet me Kurtin, bëri me dije sot se më 11 maj është caktuar si datë e vazhdimit të dialogut ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Të hënën priti presidentin e Serbisë, të ajnëtën e kona agendë bisedën me kryeministrin e Kosovës që pashtu do zbarkojë në Bruxelles. Përfaqësues si lartë i Bashkimit Evropian për politikë të jashtme me siguri Josep Borrell, zbuloi datën se kur do të ndodhë takimi i parë nivelit të lartë me spalve që kur në Prishtinë Albin Kurti u bë kryeministër e Aleksandar Vučić mbetet shef shteti në Beograd. Shpresojmë që rrethin e ri të bisedimeve do ta kemi në datën të cilën e kemi caktuar e që është 11 maj. Unë nuk kam asgjë speciale për të ofruar për posharimit që dialogu është rruga e vetme për të ardhur të marveshja që do të ishte legjërisht obligative dhe pranueshme për të dyja palët. Krye diplomati evropian që është spanjoll u tregua i direkt Karshim Safirit. Ja tregoj disa kushte që duhet për t'i plotësuar në rast se do bëhet antare e Unionit. Në veçanti këtu hyn sundimi ligjit dhe normalizimi marrëdhënieve me Kosovën dhe natyrisht përputhja me politikat e jashtme dhe të sigurisë së Evropës, sepse nëse do të jesh pjesë e klubit, duhet të pajtohesh me këto politika e jo të kesh qëndrime të ndryshme. Gana, ti Vučić e quajti vizitën në sahanës në Bruxelles më të mirën që e kishte. Arsye për këtë është financimi nga evropianët i hekurudhës Beograd-Shkupë që kalon për Preshev, si dhe nisjen e shtrimit të rrugës nga Nishi i Serbisë për në Prishtinë të Kosovës, që e quajnë autostrada e paqes. Të rinisim ndërtimin e besimit e bashkëpunimin ekonomik. Ne shpresojmë se do të bëjmë përparim të mirë në këtë çështje me Prishtinën, e që janë të rëndësishme veçantë për të dyja palët në rrugën tonë evropiane. Vučić u zgusht kur u pyet sa i qëndron pala serbe detyrimeve nga ujdia e 4 shtatorit 2020 për normalizimin e marrëdhënieve ekonomike me Kosovën e nënshkruar në shtëpinë e bardhë. Shpresojmë që para tjetër do t'i kryej detyrat e veta. Deri tash s'kemi parë ndonjë reagim nga ana e tyre. Ne jemi gati për mini Schengen, pastaj për ndaljen nga ana e tyre e aplikimit për antarësim në organizata ndërkombëtare, si dhe ndaljen e fushatës sonë për të siguruar çnjohjet e Kosovës të paktën për një vit. Ne nuk e kemi thyer marrëveshjen në Washingtonit. Të shohim çka po bën pala tjetër. Sikur Vučić ashtu edhe Borrell mohuan se janë në dieni apo të kem parë dokumentin që më thot se është sloven e cili kërkon ndryshim total të kufive në Ballkanin Perëndimor. Shefi i diplomacisë së BE-s tha se evropianët respektojnë integritetin territorial të vendeve të këtij rajoni dhe se ka vetëm një zgjidhje marrëdhore e që është antarësimi në Bashkim Evropian.
Ndërkohë zëdhënësi i qeverisë së Kosovës Preparim Kryeziu ka thënë se zyra e kryeministrit nuk ka marrë kurrë ftesë e asë njoftim për takimin e mundshëm në mes të Kosovës e Serbisë me 11 maj. Sipas këtij datat, vendet dhe agendat e takimeve kanë kuptim dhe zbatim kur merren vesh dy palët e jo kur imponohen një anshëm. Zyra e kryeministrit nuk ka marrë kurrë ftesë as njoftim për takimin mes Kosovës së Serbisë me 11 maj. Ndoshta kjo mund të ketë qenë ideja apo edhe dakordime me Beogradin, por jo me neve, ka thënë ai në rrjetin social Facebook. Ai shtrëmbetuese se kryeministri Kurti u thënë nesër në Bruksel bashkë me zëvendës kryeministrin Beslimi dhe zëvendës kryeministrin Grovalla për takime bilaterale me krerët e institucioneve të BE-s dhe me krerët e qeverisë belge. Ndërkohë, Presidentja e Republikës së Kosovës, Vjosa Osmani, bisedoi me ambasadorin Filip Priker, u doi ndim sekretarit shtetit të SBA-s për çështjet evropiane dhe euroaziatike, i cili uroi ato për zgjedhjen si Presidente e Kosovës. Në një komunikat dërguar medjeve nga Presidenca, thuhet se ambasadori Riker rikonfirmoi në fakt interesimin e Presidentit Joe Biden për të mbështetur Kosovën drejt zhvillimit dhe zbatimit të reformave të nevojshme. Më tutje thuhet se Osmani nënvizoi se partneriteti me SBA-n është jetik për realizimin e prioriteteve të institucioneve të Kosovës në sigurimin e vaksinës kundër COVID-19 për qytetarët e Kosovës si dhe zbatimin e reformave të brendshme që do të shtonin punësimin dhe do të luftonin në mënyrë efikase korrupsionin. Ndërsa sa i përket dialogut me Serbin, ambasadori Riker theksoi se SBA-ja inkurajon palët që të angazhohen në mënyrë konstruktive drejt arritjes marrëveshjes ligjërisht të obligueshme e cila do të rezultante në njohjen e ndërsjellë në mes të Kosovës dhe Serbisë. Osmani potencoi rëndësinë e përmirësimit cilësor të procesit të dialogut që bazohet në paprekshmërinë e territorit të Republikës dhe karakterin unitar të shtetit e që i kontribuan paqes dhe prosperitetit në rajon. Prezidenti Osmani theksoi se për Kosovën, ndryshimi i fatit të pagjeturve mbetet prioritet të cilin institucionet synojnë të shtyjnë përpara dhe për këtë kërkoi përkrahjen e SBA-s. Dërku deputeti i vetë vendosës Akija Bazi e politikani serb Žarko Obradović patë një përplasje verbale me zvete për shkak të prezencës e flamurit të Kosovës në një takim online ku fol për Ballkanin Perëndimor. Ky takim ishte i organizuar nga Komisioni për punë të jashtë me i dhomës të deputetëve të Italisë. Përfaqësuesi serb kundërshtoi atë kosovar për mbajtjen e flamurit si simbol shtetëror para tij. Abazi u përgjigj duke thënë se pikpamjet e Serbisë nuk po zbehen asnjëherë, teksa shtoi se kësaj të fundit po i hapen mundësitë vazhdimisht. Deputeti i vendosjes kërkoi edhe liberalizim të vizave për kosovarët. Tash e dy javë nuk bëri zë, ani pse emri i tij u përfol si autori një dokumenti ku paraqitej ndryshimi kufive në Ballkanin Perëndimor. Megjithatë, tek tani, kryetari i Slovenisë e mohon përfshirjen e tij në non-paper. Këto për Klan Kosovën e konfirmuan nga kabineti i presidencës slovene. Tash e 12 ditë kryeministri i Slovenisë heshti dhe refuzoi çdo deklarim. Janez Janša implikohet nga mediat vendore ndërkombëtare si autori një dokumenti jo formal me të cilin parashihet ndryshimi kufive në Ballkanin Perëndimor. Ky ashtuquajtur non-paper i është propozuar si zgjidhje zyrtarëve evropian e cila do sillte paqe në rajon. Por nga kabineti kryeministrit në Ljubljanë, për Klan Kosova për herë të parë mohojnë çdo involvim. Qeveria aktuale e Republikës së Slovenisë kur nuk ka diskutuar, apo i ka marrë parasysh të ashtuquajturat non-paper, që janë përmendur në raportet tuaja gjatë ditëve të fundit. As qeveria, as ndonjë organ qeveritar nuk e ka konsideruar, përgatitur ose diskutuar ndonjë raport të tillë që nga viti 2011. 2011 përmendet si kundër përgjigje ndaj klerikut të njohur fetar në Bosnjë-Hercegovinë Mustafa Ceric. Në një letër publike dërguar ish presidentit të Slovenisë Milan Kučan, Hoxha Ceric thot se sikur para 10 vjetve ashtu edhe tani Kučan e Republika Slovene pas një mëshirë duan ndarjen e Bosnjës e rajonit. Mohimi kategorik i përfshirjes në ndonjë non-paper vazhdon nga kabineti Janšës. Slovenia bashkë me palët e tjera të interesit në rajon, në BE e më gjërë, po bën çdo përpjekje për të përshpejtuar integrimin e vendeve të Ballkanit Perëndimor në integrimet euroatlantike. Duke vepruar kështu, jemi të bindur se ne në asnjë hap nuk rrezikojmë paqen e bashkëpunimin në rajonin e Ballkanit Perëndimor në përgjithësi.
Mbi temën më të diskutuar në skenën politike euro-balkanike të hënën u vu pika edhe nga Bruxelli zyrtar. Sa për letrën të cilës shumë po i referohen si non-paper, ne kur nuk kemi parë një gjë të tillë, nuk jemi në dieni për ide tjera të cilat po futen në këtë tregim. Bashkimi Evropian është i qartë, ne nuk përkrahim asnjë ndryshim kufish. Duhet që këtë çështje ta pushojmë një herë për gjithmonë. Çfarë do letra që kanë mundur të vinë apo do të vinë, qëndrimi ynë është fort i qartë në këtë çështje. Slovenia nga një korriku merë presidencën në Unionit Evropian si pjesë e ndërrimit rotativ të udhëheqjes në BE që bëhet çdo 6 muaj. Kthehemi tani në kuvendin e Kosovës ku sot u diskutua për situatën pandemike, më konkretisht për mungesën e vaksinës këtu në Kosovë. Opozita po akuzon qeverinë se më shumë i kushtoi vëmendje zgjedhjeve në Shqipëri sesa situatës pandemike e qytetarëve të Kosovës. Kur filloi debati për pandeminë, Albin Kurti nuk qe prezant. Kryeministri po akuzohet se ai nuk i praktisi veç parlamentarët, por edhe të gjithë shtetarët në kohë pandemie. Si pas PDK-s që thirën debatin e par parlamentar të kësaj legislature, Kurti kohën po e shfrytëzon për fushat në një shtet tjetër. Kur njerëzit po vdesin në Kosovë, ai po merret me ushtrimin e shtesisë dyfisht. Qeveria dhe kryeministri u zotu se deri në fund të vitit do ta vaksinon 60% të popullatës. Sot mund t'ju them që janë vetëm dikur 1% të popullatës të vaksinuar. Bilen Kalodukoja thonë që shefi ekzekutivit nuk gjeti ku as të vizitoj qendrën infektive, qindra metra larg zyrës së tij për hir të lobimit në Shqipëri. 1.000 kosovar shtrirë në spitale, këtu janë 10 minuta larg zyrës së tij, 1.000 pacient për një bojken nuk ja vlen ai shkreti as qaq vëtu si ka. Në munges të Kurtit këto, nuk ju përgjigj kush këtyre akuzave, por se Ministri i Shëndetësisë që u kritikua për neglizhencë të punës në sigurim të vaksinave, thotë që si vjet do sigurohen kurat për shumicën e popullsisë. Jemi në rrugë të mbarë që me gjithë aktere që po na ndihmojnë të sigurojnë vaksinimin e nevojshëm për imunizimin e 60% të grup moshave të qytetarëve të cilët u lejohet vaksinimi deri në fund të vitit. E këti, kritika nuk i bëri Ramush Haradinaj i AAK-s, por i rekomandoj që të lehtësohen masat e të hiqet ora policore. Hapne gastronomin, lejoni shallat e mëdha, çdo shall, edhe ajo e dashmave, nuk është më e madhe se kjo shall. Por as në sallën e kuvendit, që është rreth 400 metra katror, nuk është se mbajtën maska të gjithë deputetët, derisa lirim të masave nuk pritet të ketë. E gjatë ditës, këtu u votua prej 90 deputetëve leximi i parë ndryshimit të kodit penal, që mundson gjykimin në mungesë të personave që kanë kryer krime lufte, por në mungesë të deputetëve serb që liruan sallën. Por këtë çështje do të flasim me deputetin e Partisë Demokratike të Kosovës, Bekim Haxhiun. Zoti Haxhiu, mirëmbrëma, mirë se ardhët në studio. Mirë për ftesën. Qytetarët duket të shkruajnë përshtypja që e kanë gjithë pa qartë situatën aktuale me pandemin, por edhe me vaksinat. Jo, deputatët, a keni arritur ta qartësoni si jemi, ku jemi? Pa, për fatë keqë, qytetarët e Republikës Kosovës ndjen të braktisur nga qeveria e saj, qeveria cilën e votuan me 14 shkort, sepse për këtë qeveri, qytetarët e Republikës Kosovës, dere me tani, se për këtë qështë se vaksinimit dhe prioritetet që kanë, janë trajtuar qytetarët të dorës dytë për kryeministrin Kurti dhe qeverinë e tij. Qytetarët të dorës së dytë? Po, sepse për kryeministrin Kurti dhe qeverinë e tij, kush janë të dorës? Kandidatët për deputet nga lëvizja e vendosur në Shqipëri ishin prioritet. U marrën më shumë me Shqipërinë. Jo, keni pa që këta kandidat për deputet kanë qenë prioritet i kësaj qeverie gjatë këti muajit fundit dhe kësaj fushatës gjallore në Shqipëri. Kryeministrin më shumë e keni pa në paraqitjet e tij dhe deputetet e mazhorancës, të cilët në vend se të merreshin me problemet cilat i ka Kosova, i keni pa duke protestuar e performuar për disa hidrocentrale në Shqipëri, dërsa votat i kanë kërkuar në Kosovë. Kjo të rëgën se për këtë mazhorancë dhe për këtë qeveri, qytetarët e Republikës Kosovës janë qytetarët të rangit dytë, ndërsa kandidatët për deputet nga subjektive të vendosjes në Shqipëri kanë qenë prioritet për ta. Sa po ndodhë kjo, zotja Gjiu? A rritët që të kuptoni diçka nga seanca e sotme? Jo, sepse ai që dikur kritikonte
mungesën e qeverisë në debate parlamentare dhe të kryeministrave të kaluar, momenti që filloi debati për pandemin dhe mungesën e vaksinave e të vaksinimin në Kosovë, iku nga kuvendi dhe shkoi merr me disa çështje të tjera në qeveri apo jashtë qeverisë, por jo për t'ia për llogari, përse Kosova ende nuk ka kontratë për sigurimin e vaksinave, derisa vendet tjera të gjitha kanë siguruar kontratat dhe presin furnizime me vaksina. Kosova deri tani ka marrë vetëm 24.000 vaksina, të cilat janë donacion përmes programit COVAX. Dhe janë harxhuar të prandë këtoj. Dhe këto janë harxhuar javën e kaluar, edhe pse këto 24.000 vaksina bazuar në planifikimet e Institutit Kombëtar Shëndetësisë Publike dhe Ministrisë Shëndetësisë do të shpenzoheshin për 2 ditë, mi po duke që këtë pasur një urdhërrejës nga Ministria Shëndetësisë që të bën me pak vaksinime, sot kjo u tentua të arsytuat se kanë qenë në fazën e edukimit të personelit shëndetësore, pse ne kemi një personel jashtëzakonisht përgatitur në veçantinë e fushën e imunizimit, edhe është edhe ofendu, si me i thonë, si ne për i mësojnë a këta. Por që pati refuzim që të vaksinohen edhe nga ana e stafit shëndetësor? Po nuk di që ka pas në një refuzim që ndërkush nuk ka pranuar. Profesor Raka e tha këtu që vetë stafi... Kush? Profesor Lull Raka tha se stafi po hezitojnë që ta marrë vaksinën. Pra ndaj tha që ka vendosë të vaksinohet për vete, në njërë që t'ja për shambullin të këtë. Po koha, kur vetë zoti Raka është vaksinu, është kohë ka fundi i shpenzimit këtyre vaksina, më nëjë që në atë fazën e parë të vaksinimit, në do duhet t'i kishëm profesionistët shëndetësorë, t'u i përfshirë zotin Raka, zotin Ramadani, drejtorin e Institutit Kombëtar Shëndetësisë Publike, dhe pastaj edhe politikanët që me tregu besueshmërinë në këtë vaksinë. Unë nuk jam prej atyre që do të thotë shkon nga ajo pse është vaksinu kryeministri, sepse bërtej për bëhet për të sensibilizu, por kam qenë një thore asaj që do dashtë tjetë edhe kryeparlamentari, edhe presidentja për të rritur besueshmërinë e qytetarëve në vaksinën AstraZeneca, sepse pakte AstraZeneca edhe në shtetet e bashkimit të Evropian ka pasur lloj hezitimi për shkak disa efekteve anësore, të cilat edhe janë minore në raport me dobinë të cilin e sjell vaksina. Pra në përqindjen e 1 milion banor, rastet të cilat kanë dhënë efekte anësore ka qenë pra në 1 milion banor 4 raste, a ne kemi sot vetëm 11 raste të vdekjes. Pra benefitet nga vaksina dhe vaksinimi janë shumë më të mëdha se sa efektet anësore. Po ju e keni bërë një ofertë zyrtare Gjiu për vaksina. Deri ku ka shkuar dhe është marrë seriozisht? Ose a keni sigurisht duke qenë edhe humanist me profesion para se me qenë politikan, edhe qëllimtari këtij vendi, momentin që kam pa që po ka vështërsi në sigurimin e vaksinave, jam angazhuar që t'jap kontributin tim që të sigurojmë vaksinat. Kam kontaktuar shumicën e shoqatave shqiptare, të mjekëve shqiptar në Evropë dhe në Amerikë, njerëz tonë me ndikim diaspor, dhe kam kërkuar ndihmën në tyre për të na siguruar vaksinat. Bazuar në këto kontakte, kemi marrë një ofertë shumë serioze nga një kompani e cila është partnere me prodhuesit e vaksinave. Dhe deri ku ka shkuar kjo? Për mëra pak më trup. Ka qenë për 500.000 deri në 3 milion doza të vaksinave për qytetarët të Republikës Kosovës, dhe këtë ofertë pastaj ja kam prezantuar ministrit të shëndetësisë. Në takimin që kemi pas me ministrin e shëndetësisë dhe stafin e tij, është premtuar që të nesërme do të kontaktohet kjo kompani. Mirë po dërë me sot, Ministria Shëndetësisë nuk ka dërguar as një email, as kërkes se është interesuar për të siguruar vaksinat për mes kësoj kompanijës partnere. Me... Nga dini që s'ka sepse dërguar as një email? Kam komunikuar me ta, edhe kam kërkuar për tyne që ka pas në një gjumë, kam thonë që jo, jemi në pritje për ndryshe nëse qeveria e Kosovës nuk i kontakton sigurisht që kërkesa për vaksinën. Gjithatë ata u treguan se më thanë zemër gjero se shumë bashkëpunuese ministri vitia tia kryfta juve në takim. Po ajo e ka për detyrë sepse ajo ka marrë përgjegjësinë me udhëheqje dhe me menaxhu me sektorin e shëndetësisë dhe do duhet që të punonte shumë më shumë me intensitet
për të pasur vaksinën, sepse çdo ditë e humbur është humbje jetë qytetarëve të Kosovës. Vaksina është për të njëjtë. Po nëse ju ka thirrur juve ta kemi, ka marr kontakt, ka marr informacione dhe rrugën e ka mësuar se se atëherë s'ka bërë kërkesë. Kjo çështë tani është i takon vetëm në është bërë vetëm në aspektin politik, por jo edhe menaxherial, edhe jo në aspektin e sigurimit të vaksinës, sepse nuk ka asnjë email të dërguar. A keni kërkuar shpjegim prej kabinetit ose vetë ministrit Vitia pse nuk kanë vazhduar? Po, edhe sot në seancë kanë ngritur çështje, ndërsa ministri u arsyetua se prodhues të vaksinave kanë thënë që ne ju duhet të na kontaktoni drejt për drejt dhe ju edhe me palë të treta. Por unë vetëm dua, prandaj edhe në seancë ja rikujtova dhe atij dhe të tjerëve që presidentja e Komisionit Evropian në prezentimin të cilin e bëri, mas i siguroi 1.8 miliard vaksina për vendet e bashkimit Evropian, ajo e tha kështu, falenderoj kompaninë Pfizer dhe partnerët e saj të cilët na mundësua në sigurimin e këtyre vakcinave, për mes cilave ne synojmë që deri në muajnë korrekt të vakcinojmë 70% të qytetarëve të bashkimit Evropian. Pra, deri sa presidenti e Komisionit Evropian falenderon partnerët e Pfizer, atëherë qeveria Kosovës nuk dëshiron as të dërgoj një email kërkes këtyre partnerve cilët i ka mësu bashkimit Evropian një kontratë të tjilë. Dhe shqyqeni se kërtimit të kjo qështja e partnerve, duhet të kthejme në fazën fillestare të ullumtimeve shkëndësore se e përket vaksinave. Në fazët fillestare të gjitha kompanit prodhuese kërkojnë partner sepse shpenzimet për ullumtime shkëndësore të këti nivelli janë shumë të mëdha. Dhe të pakta janë kompanit të cilat mund të mbulojnë të gjitha shpenzimet për hulumtimet në fazat e këtila të testimeve për prodhime në vakcinave apo produkteve apo borneve tjera. Pra da i kërkojmë partner. Dhe sigurisht që ata që kanë mjete ose kompanit fuqishme pynë me mjetet të tyre për qimë partner në protekinë. Apo i bje që dhe kabinetit is ose qeveria më sakt nuk po i besojnë këtyre partnerve? Apo ku është? Nuk e di sakt, por qka po shohem një neglijenës. Mas nuk janë serioze kontaktet e juja, zëtë i haqiju për të thënë më tërët shtu? Do duhet të testoshin nga qeveria, sepse nuk do... Nështë e kanë testuar, por e kanë parë rrugës si nuk janë shumë serioze dhe janë tërhequr? Kompanija shumë serioze dhe mund të them që se e përket seriozitetit të kompanis dhe partnere me të cilët dhe të ashtë nëse një kompani është partnere me Pfizer nëse me Moderna, atëherë nuk mund të themi që është kompani jo serioze. Tani më lejoni për shkak të konfidencialitetit dhe mundësisë që mos të dëmtojmë procesin, sepse nëse qeverisë i dështojnë ato objektivat të cilat i ka, unë sugjeroj që të gjitha këto mundësi për të siguruar. Çfarë afate ka kjo oferta juaj ose oferta e kompanisë partnerëve? Unë mendoj që sa më shpejt të kontaktohet, është më mirë për ne, por që nëse nuk kontaktohen, sigurisht që të qështja tjera të atërë kompanija edhe nuk mund të presin disponimin e një qeveritarit të qeveris kurtit se kur do i shkruje për kërkesin që është imediate për shpëtimin e jetë qytetarit të Republikës Kosovës. Ndërko po t'inglon pak që ditë shumë, pse, a ka një shpjegim logik, pse duhet të refuzoj kontaktin ose ofrimin për marjet vaksinave qeveria kurti ose vetë Vitia në këtë rast? Me asa kom kuptua në takimin të cilin kemi qenë dhe atë që tha sot Ministri Vitia, ata e në negociata të drejt për drejta me prodhusin dhe se prodhusit tani janë duke i majtur peng deri sa të arrin kontratën. Ajo kontrata është ne nuk e dim se kur do të vinë dozat e para dhe kur do të vinë dozat e fundit me cilat do fillonim ne të kemi një vaksinim masiv me shka do të siguroj imunizimi i populatës. Pra, jemi krejt... A ka ndonjë shenë se kur mund vinë vaksinat e para? Jemi krejt në fazën e negocimit të qeveris me kompanit të cilat ata nuk i kam bërë publike. Shumë shpejt, tha Ministri Vitia sot. Po, ajo shpejt... Sa në kupton nga si pas qush, si shqin ju këta? Jo, ato duhet me sqeru ajo në mundovan në seans me kërku një logari tjilë, sa është ajo shpejt, sepse tani më jemi vunë, sepse vetëm sot kanë humë bërë jetën njëm dhe qytetarë të Republikës Kosovës për shkak të COVID-19, ndërsa dere me tani, si pas dënave të cilat janë 2.104 raste të vdekjes. Për i këtyre, 380 raste të vdekjes, janë vetëm prej se qeveria kurti ka marë dëtyren, ose këthynë në përqindje, 17.7% e të gjitha vdekjeve të dëritaneshme janë vetëm në muajnë e fundit. Me gjitha thes, në zonë e Kosari Lila, si shefi grupit parlamentar dhe vendosës, Kofoli tha se ka një rënë e 30%.
Po e thjesht është kjo çështje, sepse ka nëse një shifër e manipulon, atë të gjitha shifrat tjera ki të manipuluar. Cila është ajo shifër sipas jush? Ajo është shifra e testimeve. Po nëse s'ka njerëz që kanë simptoma dhe nuk paraqiten, a nuk është ky? Jo, tani si mund të asharoni këtë çështje? Sot janë bë 1559 testime, ndërsa ditën kur e ka marrë qeverin Kurti, janë bërë 5.049 testime. Po, dhe... po tash, a në kuptojnë kjo që nuk po shkojnë njerëz për të vaksinuar, jo, apo nuk po i vaksinojnë jo, shteti? Nëse, unë do më këtu edhe një vit mbrapa. Sot, një vit, janë bërë 297 testime, pra, si pas dhënave, pra. Nëse, dhe kanë qenë 32 raste pozitive. Nëse dhe sot i kishë bo prap, qeveria 297 testime, prap kishë mi pas afro 30 raste. A me zarmi testu qeveria njerëzit, apo si? Nëse nuk shkojnë vetë. Shqoni, manipulimi me shifra edhe vitin e kaluar, edhe këtë vit që ka filluar kjo qeveri, na jap të dhëna të rrejshme për pasyren reale të pandemisë në të rend. Sepse normalisht nëse ki raste pozitive më pak, kemi pas raste të shëruar më shumë dhe pastaj rastet aktive në fakt janë të rënë nuk paraqiten reale. Kjo është manipulim klasik, sepse më ra prej 5000 rasteve të testime, 5000 testime më ra në fillim para një muaji dhe sot pas një muaji më ra në 1500 raste, pra 3500 raste më testime më pak është manipulim i fjesht. Pa mund të ketë që nuk ka njerëz të interesuar se nuk kanë simptome dhe nuk shkojnë për të testuar? Po, edhe njerëz të interesuar. Po kthehet dikush, a keni informacione që po kthehen po manipulojnë? Njerëz të interesuar, sigurisht ka edhe njerëz që janë të atakuar Covidi. A ka që testohen por nuk futen fare në regjistër? Jo, s'besoj se asnjë rast ka, por realisht ka një farë krimi të qytetarëve, prolongim tyre, disa kalojnë me simptoma leta, disa ka. Disa mirë, po të gjithë ata të cilët nuk bëjnë testimin në raste pozitive, janë shpërndarës të COVID-19. Por tash, tek shifra e të testuarve, a mund të akuzohet Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike, me qenë se që në fillim të ardhjes së qeverisë Kurti, është marrë vendimi që të testohen vetëm ata që paraqiten me simptoma, jo kushdo që donë. Dhe numri i të testuarve, a ka të bëjë me këtë? U mendoj që politika nuk është dashme ndërhyjë në punën profesionale të Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike, do duhet të lejeshin profesionistët shëndetësorë të punojnë. Unë nuk besoj që asnjëri nga profesionistët shëndetësorë në institut do pranonte që të shkelte etikën e tyre profesionale, por sigurisht që edhe janë varur nga menaxhmenti, në këtë rast nga temëruarit politik, njëjtë sikur ka ndodhur edhe me procesin e vaksinimit. Pra, janë bërë mesatarisht 603 vaksinime në ditë, ndërsa Kosova ka kapacitetet për të bëjmë më shumë se 10.000 vaksinime. Pra, nëse do bëshin, do shfrytëzoheshin të gjitha kapacitetet e cilat i kemi pas dhe i kemi për vaksinim, këto dozat e vaksinave që i kemi pas 24.000, do shfrytëzoheshin për 2-3 ditë. Dhe në ditën e tretë nuk do kishte vaksina dhe pastaj mund kishte edhe reakcione qytetare, pra ndaj është vendosur që të shkohet nga dalmi ka 600 deri në 700 vaksinime në ditë që të ketë pak ndërë sa të vinë doza tjera që mos themi që është ndërpresi proces. Sepse momenti që ndërpresi proces, normalisht që reakcioni dhe i qytetarëve, por edhe opozitës do të ishte më i madh. Ndërkohë kur jemi tek ka ndodhur edhe me çështjen e testimeve, pra, edhe me testime, pra ka interferim politik në zvogëlimin e numrit të testimeve. Kapaciteti i Kosovës ka dëshmu që i kanë ngrit deri në më shumë se 5000 teste në ditë, ndërsa sot janë bërë 1559 teste. Ç'të do bëjmë? I kujt është faji zoti Agjiu? Nëse ka interferime të tilla, a është qeverisë apo institucioni që lejon të... Sepse kjo qeveri ka dëshmuar edhe një vit më përpara dhe sot që është e gatshme të manipulojë me shifra me qëllim që ti paraqes ato si sukses. Por nuk është sukses deri sa ne vend na vdesin deri në 17. Dha një zotë ministri shëndetësisë sot. Sa i përket vaksinës, thasë nuk po e prolongon as pak procesin, dhe nëse konsiderohet ose konstatohet se ka pasur diçka të tillë, ai do të largohet. Ne mandatin e kaluar kemi bërë një komision në temor i cili për shkak të rrethonave nuk arrit me përfundu punën deri në fund, po shpresojmë që Kosova dhe bota ta përmbyll këtë pandemi dhe në momentin e mbylljes së pandemisë mendoj që është e domosdoshme të krijohet një komision hetimor parlamentar për të hetuar tërë procesin gjatë pandemisë. Edhe ato blerjet abuzive që kanë qenë një vit më parë, edhe këto dyshimet rreth kontratave që u ngritën, njerëz thanë se janë shpive, pastaj thanë se është
publikim i sekretit shtetëror apo asojna që është quajtur konfidenciale, o mendoj që procesi i blerjes së vaksinave dhe bornave do duhet të ishte një çështje krejt transparente dhe publike për shtetëror. Dhe krejt përfund në fillim dhe ligji për shëndetësi dhe ligji për produkte mjekësore, por edhe ligji për kurimit. Në fillim përmendat Shqipëri tha se në një farforme shqiptarët e Kosovës, pacientët kosovarët mbeten të dorës së dytë për faktin që qeveria ose drejtuesit e qeverisë u morën me bëjken a bazën e farforme ose me kandidatët në Shqipëri. Si e vlerësoni procesin zgjedhur në Shqipëri dhe deri më tani vetëvendosja, megjithatë nuk është se ka pasur ndonjë sukses. Marë për asësh faktin, statistika deri më tani thonë se asnjëri nga tre kandidatët e saj nuk ka arritur që të bëhet deputet. Qeveria e Shqipërisë fillimisht po flasim tek ana e pandemisë, ka ofruar fillimisht një mundësi për vaksinimin e profesionistëve shëndetësorë, disa prej profesionistëve shëndetësorë janë vaksinuar në Korçë. Sot në kuvend, kam kërkuar që qeveria e Shqipërisë ta ngrisë një qendër të vaksinimit në brezin kufitar me Kosovën, pra në Marinë, që të ketë mundësi që qytetarët e Republikës së Kosovës të vaksinohen atje dhe të krijohet edhe një forme aplikimit online për qytetarët. Sa përket zgjedhjeve, sepse qeveria jon ka dështuar në këtë aspekt. Ndërsa sa i përket zgjedhjeve, unë mendoj që kjo çështje e brendshme e Shqipërisë atje, unë mendoj që përpjekja që të interferoj në Shqipëri nuk i ka bërë nder as kurtit, as raporteve tona, po më keq që për herë të dytë prej ardhes në qeveri kurti fillon armiqësimin me qeverinë e Shqipërisë. Dërësa në vazhdimësi kemi pas raporte vlazërore, të shkëllqyshme raporte ndërshtetërore, dhe një interferim e til është ka qenë tërsisht i panevojshëm, dhe për mendimin tim ka qenë edhe i gabushëm nga anë e kurtit. Qytetarët e Republikës Kosovës e kanë votu me punu për ta këto, për po duket që në mungesë edhe të programit, edhe sensit të udhëheqës, edhe padituris, edhe të neglijencës, ka vendosur që të merret me çështjet e Shqipërisë. Por zyrtarët po do këtë shkuan atje për të votuar. Ata që kanë në kuptimin e pasaportës, kanë mujtë me shëzunit drejt tillë. Unë po e tham kështu për herë po publikisht, mana ime është lindë në Dërven, në Fushkruj, por unë edhe pse kam të drejtën e pasaportës për me e pas Shqipërisë, nuk kam apliku me e pas. Sepse është e pamoralshme, derisa 5 vite më parë, po këta qeveritarë që janë sot, derisa atëherë ishin opozitarë, përmes kauzave të rrajshme, i lanë qytetarët e Republikës Kosovës pa liberalizim të vizave, ndërsa vetë me pasaporta të Shqipërisë shëtitin ka dojnë. Pra, kjo është edhe një mashtrim tjetër që kurti ka bërë qytetarët e Republikës Kosovës. A kanë bërë keq edhe kolegët tuaj nga PDK-ja që kanë marrë shtetësi? Jo, ata që kanë marrë shtetësi në çështje tyre, ose kanë ju ka takuar, ose s'ju ka takuar, po mendoj që derisa të bëj liberalizimi i vizave për qytetarët tonë dhe pasaporta e Kosovës tjetë e barabart me pasaportën e Shqipërisë, të gjithë ata që kanë pas përgjegjësi politike, nuk do duhej të kishin pasaportën e Shqipërisë. Mirë, faleminderit shumë, zotë Agjiu, për intervistën. Shtekmasi. Do të mbesim edhe pak tek situata pandemike në Kosovë. Në fakt, si që dhe përmendëm shkarazin në këtë intervistë, sot janë regjistruar 11 raste të vdekjes, të cilët ishin, pra pacientet ishin të prekur nga virusi korona. Si pas raportit e Institutit Kombëtar për Shëndetësi Publike, gjatë kësaj periudhe kohore janë evidentuar edhe 154 raste të reje të infektuar me COVID-19. Mirë po në krahasim me një ditë më parë janë testuar për gjysmë më pak mostra të dyshimta. Pas shërimit të 545 pacientëve, numri i rasteve aktive me COVID-19 tani është 10.084 pacientë. Ndërkohë, kompania Pfizer së shpejti mund të sjell në dispozicion një tablet parandaluese kundër COVID-19, nëse provat që janë bërë në SBA dhe Belgjik dalin të suksesshme. Në rast të një zbulimit të tillë, supozohet se mund të vijë edhe deri tek fundi i kësaj pandemie që ka bllokuar botën. Deri më tani, njerëzit që vaksinohen kundër COVID-19 nuk janë 100% të mbrojtur nga ky virus që po përbën ende rrezik për njerëzimin. Aktualisht, Pfizer është bërë një nga vaksinat më të përdorura në Evropë dhe Amerikë që prej përhapjes së kësaj pandemie. Kjo kompani po pretendon që deri në fund të vitit
ta prodhoi edhe tabletën krahas vaksinës, ndërsa edhe prezidenti britanik Boris Johnson ka thonë se ka ndërmarrë të gjitha masat për të gjetur një ilaç që mund të largoj këto virus nga ishulli deri në vjesht. E si pasoj e pandemisë COVID-19, India është thuajse para kolapsit shëndetësor. Njerëzit atje po vdesin në rrugë pasi në spitalet e strëmbushura me pacientë të infektuara me COVID-19 nuk po mund të marrin ndihmën mjekësore pra në institucione shëndetësore. Ndërkaq aktualisht një bombolë oksigjeni ka arritur që të shitet në treg për 500 euro. Ndërkohë që kanë filluar të priten edhe parqe dronit e parqeve për të djegur kufomet. Kufoma në të gjitha anët. Trupat e njerëzve që u amori jetën COVID-19 po presin në rand për të djegur. Por në Indi ka dal një problem i pazakont. Nuk po ka mjaftu shumë dru për krematoriumin e të vdekurve. Autoritetet hinduse kanë marrë kërkesa që të fillojnë prerjen e pemëve në parqet të qytetit për ndezjen e trupave të viktimave. Lufta për të mbjetuar kësaj sëmundje është bërë rënd në vendin i cili theu rekorde globale për nga numri i të infektuarve brenda ditës. Spitalet e strëmbushura me njerëz nuk po kanë mundësi të ofrojnë ndihmë personave që janë prekur rishtazi nga COVID-19. Për pasoj, njerëzit po vdesin në rrugë. Kërkesa enorme për oksigjen krijoi edhe një tregtësi, ku kostoja mesatare një bombole oksigjeni pagua deri në 390 euro. Madje një burrë nevojtar tha se pagoi gati 500 euro për një cilindër oksigjeni. Në gjithë këtë kaos, shumë vende të Bashkimit Evropian dhe SBA premtuan ofrim të ndihmës mjekësore dhe oksigjen për Indin. Ndërkohë flasim tani për një vendim që është marrë në mbledhjen e sotme të qeverisë së Kosovës, aty është vendosur që të krijohet një komision ndërministror për kompleksin memorial të Jasharve dhe këti komisioni do t'i prijë vetë kryeministri Albin Kurti. Si la lufta ashtu edhe mbetën, kullat e Jasharajve në Prekaz, tashtë 23 vjet, rrezikohen të shembën nga moskujdesi institucional, ani pse u patën themeluar dy komitete ndërministrore për restaurimin dhe konservimin e kompleksit memorial Adem Jashari, investime nuk pati. E me që pun nuk u bë as në qeverisjen Haradinaj e as në Athoti, është kryeministri Kurti që në mbledhjen e qeverisë të mbajtur të hënën, bashkë me ministrat aprovuan propozimin për themelimin e një komiteti të ri. Nëse nuk ka dikush diçka për të diskutuar, e kishim miratuar këtë propozim për këtë komitet shumë transition ndërministror, kush është për? Pas kësaj, qeveria Kurti në mbledhjen e 9 të mbajtur emroi bordin drejtues të Agjencisë Rregullative të Komunikimeve Elektronike dhe Postare, duke shfuqizuar vendimin e qeverisë Hoti me arsytimin e mospërmbushjes së kuotës gjinore. Në këtë takim u votua edhe nisma për lidhjen e marrëveshjes ndërkombëtare ndërmjet qeverisë së Kosovës dhe qeverisë së Arabisë Saudite mbi bashkëpunimin policor. Me këtë po synohet parandalimi i krimit. Krimi i organizuar transkufitar si dhe terrorizmi, prodhimi dhe trafikimi i paleshëm i substancave narkotike, krimi kibernetik dhe krimet e pornografisë së fëmijëve në internet. Këtu kryeministri Kurti u kërkoi ministrave që më së voni deri të mërkurën të dorëzojnë propozimet e tyre finale për planin dhe programin e tyre qeverisës në mënyrë që të aprovohet nga kabineti qeveritar dhe të dërgohet për miratim në kuvendin e Republikës së Kosovës. Flasim tani për rastin e deportimit të nënshtatësve turq në Turqi, e për çka tani po gjykohen ish shefi i AKI-s Dritan Gashti dhe dy zyrtarë tjerë shtetëror. Në fakt mbrojtja e të akuzuarve po kërkon rrëzimin e akt akuzës, meqenëse sipas tyre është e pabazuar. Pavones, ish shefi i AKI-s dhe dy zyrtarë tjerë të Ministrisë së Punëve të Brendshme shfaqen në gjykatë. Të hënën Dritan Gashi, Valon Krasniqi e Rahman Sulejmani kanë vetëm një kërkesë. Të rrëzohet poshtë akt akuze e prokurorisë speciale, cila i ngarkon me deportimin e jashtëlitshëm të gjashtë shtetasve turq në mars të 2018.
Si pas këti akti, Gashi si kryespion kishte marrë vendim pa konsultime ish presidentin e ish kryeministrin për t'i dëbuar Turqit nga Kosova, por kjo u tha të jetë bërë si që do rendi ligjor. Në rastet të refuzimit apo revokimit të leqë ndimit për të huajt, për arsye që lidhen me sigurinë shtetërore, lëshohet vendim parsyetim lidhur me rrethonat të cilat është nxjerrë ky vendim, që në rastin konkret, më thonë, ky ne në është zbatuar me përpikrim. Mbrojtësi i tij e cilëson të pashembullt edhe përfshirjen e Gashit në krejt këtë proces. Agjensionet si motra tona të Ajopi në Bullgaria keni dëgju në herën historik njerëzimi që ka në Bullgaria organet caktume, dhe me thonë, procedurës penale, prokurorit apo dikujt, sepse ka konsideru apo kuj kanë marë burimet. Si pas akt akuzës, Gashi kishte kërkuar nga Valon Krasniqi, zyrtari MPB-s, për tua revokuar leqë ndrimi në Kosovë 5 mësuesve e një punëtori shëndetësor Turq. Dërisa Rahman Sulejmani, si drejtori i drejtoratit për migrim dhe të huaj, pati dëbuar e privuar jashtë leqëm që të gjashtit. Edhe avokati i këti të fundit i hedh poshtë këto pretendime. Falë, aje që është më rëndësi të sekëm në ndërruar justare, është se urdhë për largimin me forcë i ka parapri vendimet e Ministrisë Punën Brendshme për revokimin e lejes së ndrimit. Pasi prokuroria speciale i qëndroi prapa shkresës së saj, gjykata do të marrë një vendim nëse akt akuza hedhet poshtë apo jo në ditët e ardhshme. Seanca e parë për këtë rast u mbajt në mars dhe të tre të dyshuarit u deklaruan të pafajshëm. Do shkojmë tani në Shqipëri, vend ky në cilin dje u mbajtën zgjedhjet parlamentare dhe në fakt do të deri në orët e vona, deri pak më parë, atje printen nga numrimi i votave që është bërë deri tash, printe Partia Socialiste, por më shumë detaje do të ndjekim një material të kolegut Drin Demiri, i cili po qëndron tash disa ditë në Shqipëri dhe ka përcjell përso afër me jo vetëm procesin e votimit, por edhe gjithë zhvillimet dhe fushatën që është bërë atje. Bashkë me Drinin, në Shqipëri ka qëndruar edhe ekipi tjetër i prirë nga Flamur Gajtani. Dhe në vazhdim, do të na sjellë fillimisht Flamurin një përmbledhje të zhvillimeve të ditës sotme dhe të numrimit, e më pas do të kemi edhe një raportim të Drinit. Procesi i numrimit të votave për zgjedhjet parlamentare të vitit 2021 është duke vazhduar akoma në gjithë Republikën e Shqipërisë. Ne momentalisht ndodhemi në qendrën e numrimit këtu në Bashkinë e Kavajës, ku nga ora 22 ka rifilluar procesi i numërimit të votave, cili ishte ndërprerë në ora 2 të mesditës, me qenë se pasi kishte filluar pra mbrëm në 2 të mëngjesit, për 12 orë rresht kishte vazhduar numërimi dhe ishte ndërprerë në ora 14 pasdite për të rifilluar pra në 22 si që se i ka më heret, dhe në këtë qendër të numërimi pra janë gjithsej 90 kuti që të të numërohen, deri në këto momente, janë numruar 40 kuti dhe rezultati është se Partia Socialiste prinë me 4.505 vota, e pasuar nga Partia Demokratike me 4.229 vota, dhe treta është Lëvizja Socialiste për Integrim me 425 vota. Numrimi këtu po bëhet në 6 tavolina të ndryshme, dhe të cilat përbëhen nga vëzhgues dhe numrues, të cilat se si në fletë votim, tregojmë për para kamerës, e cila rezultatin pra dhe pani në shfaq në monitoret pranë këtyre tavolinave, dhe të cilat pra për cilën në pas nga vëzhguesit e partive politike, por edhe organizatave jo qeveritare, të cilat gjenden në anën e majtë të kësaj qendrë të votimit, ndërkaq pra sigurohen që se cili nga ta mund të shoh rezultatin e ati fletë votime dhe të shenoj për se cilën parti për kase pra votën për cilën bëhet fjallë. Ndërka që ka të dhëna të përgjithshme në nivel të vendit, nga gjithsej 5.119 qendra të votimeve, deri në këto momente janë numruar si pas Komisionit Qendror të Zgjedhjeve 3.905 qendra të votimit dhe akoma vazhdojnë të pri Partia Socialiste me 28.78% të votave, e pasuar nga Partia Demokratike dhe Alianca për Ndryshim, koalicioni pra që është i dyti me 39.29% dhe treta është Lëvizja Socialiste për Integrim që deri në këto momente ka grumbulluar 6.84% të votave. Vlen të theksohet se në këto zgjedhje pra ishin për herë të parë ishin mbajtur në
me ndryshimin e kodit zgjedhorit, cili ishte përpiluar dhe ishte hartuar nga me rekomandimet e ardhura nga OSBE-ja, dhe gjithë votimi pra është zhvilluar në gjithsej 12 qarqe në gjithë vendin, pra janë 12 qarqe në gjithë Shqiprin që prodhohen mandatet e deputateve, bazuar në popullsinë se cili qarq, është qarku i Kuksit i cili ka mësepaku prodhon deputet, pra gjithsej 3 deputet, dhe qarku më i madhë është ai i Tiranës në cilin, nga i cili dalin 36 mandate ligjvënësisht. Ndërkaq, fakt tjetër më rëndësi është se edhe në këto zgjedhje, diaspora shqiptare nuk ka mundur të votoj, me qenë se qeveria shqiptare këtë punja kështë e lënë në dorë Komisioni Qëndror të Zgjedhjeve, por që i njëjti nuk ishte arritur deri në muajin prill të bënte një zgjidhje për këtë. Pra, numrimi akoma po vazhdon të zhvillohet dhe janë akoma edhe rreth 50 kuti të cilat do të numrohen dhe që të nxjerrët edhe rezultati final për bashkinë e Kavajës. Ndërkohë është duke vazhduar pra numërimi i votave në Republikën në Shqipërisë, që nga fillimi është duke prirë Partia Socialiste atje, e cila tani pra numëron rreth 48.72% të votave në total që ka fituar deri më tani, përkthyer në mandate i ka gjithsej 75. Kjo pasohet nga Partia Demokratike, e cila aktualisht ka 39.33% apo 57 mandate të fituara deri më tani. Se e treta është Lëvizja Socialiste për Integrim me 6.84% apo 5 mandate, dhe ajo që ka siguruar 3 mandate është për Partia Socialdemokrate, e cila u hiqën nga Tom Doshi, pra ka fituar 3 mandate aktualisht pra nga numërimi i votave që është bërë në qendrat e votimit në Republikën e Shqipërisë, ndërkohë që do të kemi pas pak edhe lidhje tjera të drejtë për drejta nga Tirana për të parë se si po shkon procesi i numërimit atje, nga se është raportuar se ka pasur disa telashe në orët të vona të natës sotme. Por përveç se ti kemi këto lidhje direkte, do të shohim se si kreu i demokratëve përkundër faktit që rezultatet deri më tani si partitë parë nxjerrin Partinë Socialiste. Kreu i demokratëve Lulzim Basha po insiston që subjekti i tij politik është fituesi i këtyre zgjedhjeve. Situata është e qetë në Partinë Socialiste të Shqipërisë të hënën pas dite. Por pavarësisht kësaj, në këtë parti që synojnë të rimarrin drejtimin e qeverisë, janë të bindur se triumfuan në zgjedhjet parlamentare të një ditë më parë. Zëdhënësja socialistëve tregon për Klan Kosova edhe mandatet që si pasaj i fituan nga gjithsej 12 qarqet ku u votua me 25 prill. Përsa shohim nga rezultatet e deri tanishme, duket sikur janë 76 mandate për Partinë Socialiste, që është një rezultat shumë i mirë. Po heci mirë me pjesën e numërimit, jemi momentalisht diku tek 55% në rang vendor. Por kaq të sigurt janë edhe në partinë rivale, atë demokratike. Vetë lideri i saj Lulzim Basha konfirmoi këtë për Klan Kosova të hënën pasdite. Jemi fitore të thellë dhe ndryshimi për Shqipërinë dhe për gjithë shqiptarët. Rezultati nga numërimi i gjysmës së qendrave të votimit po favorizon Partinë e Edi Ramës, e kjo sipas kreut të PD-s është një taktikë e rivalit që nuk do të ketë sukses. Siç e dimë të gjithë, qendrat e para që numërohen janë qendra të cilat janë përcaktuara nga Partia në Pushtet dhe favorizojnë historikisht Partinë në Pushtet. Basha apeloi që të mos pengohet procesi i numërimit nga socialistët për çka bën thirrje edhe nga taburi tjetër. Por nëse qeveria Rama 3 konfirmon besimin e qytetarëve, çasja ndaj kosovareve nuk do të ndërrojë. Mendoj që lidhja e Shqipërisë me Kosovën nuk ka nevojë edhe të shprehet. Ne jemi dy popuj që jemi shumë të përzemërt në njëri tjetrin dhe shumë dashur me njëri tjetrin, kështu që do ketë posërisht të njëjtën lidhje siç ka pasur. Sipas Muzhaçit, edhe në mandatin e tretë kur të zyrtarizohet, prioritetet do të jenë të njëjta, si vaksinimi anti-Covid, rindërtimi pas tërmetit e jetësimi i projekteve madhore. Drinin e flamurin do të kemi pas pak, pasi të ndjekim pak minuta marketing e sportin special. Andaj që ndronin me tutje me Klan Kosova.
Ndërkohë flasim tani për Ministrinë e Arsimit që mori një vendim për disa nxënës të komunës së Kamenicës, të cilët për shkak të reformave e patë ndaluar mësimin. Ata do të fillojnë atë në mënyrë që të mos mbeten prapa në shkollë. Fundi i vitit shkollor do të jetë fillimi për ta. Nxënësit e paralele së ndarë në shqipashnisë të poshtme të Kamenicës do të nisin mësimin e përshpejtuar, me që endaluan atë pas reformave në këtë komun. Megjithse në klasa do të kthehen javën tjetër, këta e hëna i gjetë të mbledhur në oborrin e shkollës, të gëzuar me vendimin e Ministrisë së Arsimit. Na gëzu se na ka mshil shkollën një vjet dhe na kena mirë për mësim. E ky vendim që u mor të premten, prindrit thonë se duhej të bëhej që moti. Dosh me marr vendimin shumë a herët, por mos më vënu, për shkak se çdo vënies, sidomos te fëmia ndikon shumë. Por edhe tash, personelet të shkollave kanë paqartësi se si do të funksionojnë. Kuadri arsimor është i sistemum dikun tjetër, ka disa tash janë detyruar, janë paraqitësit e prisë teknologjike apo çka është puna aty, ne nuk i dim këto, por ne e dim që ata mësimdhënës nuk janë këtu tani. Dhe ne nuk mund ta vijojmë mësimin pa mësimdhënës. Ishin vetë prindrit e nxënësve të disa fshatrave që kundështuan ndryshimet në kuadrin të reformave arsimore, duke refuzuar që fëmijët të transferohen në shkolla tjera. Këtë vetë, domthonë fëmia e me e kanë ndjekur mësimin zero, domthonë asnjë orë mësimore nuk e kanë. Megjithatë, nxënësit thonë se u munduan të mos mbesin mbrapa nga bashkëmoshatarët, duke marrë informacione online. YouTube për Ministrisë së Arsimit në faqe të ndryshme. Reagim ndaj këtij vendimi nuk kanë në komunë. Në komunën e Kamenicës, thanë se aktualisht nuk duan të prononcohen në lidhje me këtë vendim, por se me një qëndrim do të dalin së shpejti. Në vendimin e ministrisë, është para parë themelimi një komisioni për hartimin e përmbajtjes mësimore për 421 nxënës të kësaj komune. Ndërkohë, Sindikata e Bashkuar e Arsimit dhe Shkencës e Kulturës ka reaguar në lidhje me dy vendime sipas tyre të pa analizuara mirë nga ana e institucioneve që i kanë marrë ato. Në kuadër të vendimit të fundit të qeverisë në parandalimin dhe luftimin e COVID-19, është edhe ajo që të gjitha punëtorët shtatzëna të lirohen nga obligimi për të paraqitur në punë, duke ju mundësuar të punojnë nga shtëpia. E kjo ka krijuar hamendje, huti dhe stres të institucionet arsimore e veç mas të punëtoret shtatzëna. Andaj së bashku, duke ju përgjigjur këtyre shqetësimeve, kundërshton qasjen që është bërë disa punëtorve shtatzëna në arsim, duke ju thënë se ato mund të shfrytëzojnë, por edhe mund të mos e shfrytëzojnë këtë mundësi që ua garanton pika 7 e masave të fundit të qeverisë. Së bashku po ashtu mendon se vendimi i mashtit që në bashkëpunim me fakultetin e edukimit të angazhoj student për të zëvendësuar punëtorë të shtatzënë në arsim nuk është i qelluar. Por cilët janë sektorët kur gratë shtatzëna nuk mund të lirohen për të kryer punën online e as nuk mund të zëvendësohen, këto do të mësojmë nga kronika në vazhdim. Vendimi i fundit i qeverisë për masat anti-Covid liron nga paraqitja fizike në punë gratë shtatzëna, por me kushtin që tu krijohet mundësia të punojnë nga shtëpia. Por këtë kërkesë të qeverisë nuk po mund ta zbatoj Lume Qitaku, që drejton qerdhën në Ardhmënia në Prishtinë, me që këtu është e pamundur puna nga distanca. Jemi në pritje nëse do të zaavancohen, sepse këto nuk mund të lirohen prej punës përderisa dihet specifikat e punës në qerdhë. E në Ardhmënia janë 4 gra 7 zëna që duhet të përfitojnë nga vendimi i qeverisë. Kur e kanë sjellë vendimin, është dashur me sjellë edhe zëvendësime, se ne kemi të bëjmë me fëmijë dhe është diçka që është fund që nuk mund të kryhet nga shtëpia. Është vendim shumë i durë, mirë po ne do të punojmë derisa të na bëhet ndonjë zgjidhje. Sindikata e arsimit po kërkon që ministria ta zbatojë me seriozitet këtë vendim të qeverisë. Është bërë një nguti me këtë një pikën 7, është dashur të analizohen mirë çështjet. Edhe ne insistojmë dhe do të kërkojmë edhe nga kryeministri, po veçmas nga ministria e negoci dhe DKA-t që të realizojnë këtë drejt. E masht ka kërkuar nga të gjitha drejtoritë komunale të këtij digasteri që të sjellin evidenca për numrin e të punësuarave shtatzëna në përshkolla, në mënyrë që ato të zëvendësohen me student të vitit të 4 të nivelit bachelor ose master të fakultetit të edukimit. Sipas një përgjigje me shkrim nga masht, ky bashkëpunim i ministrisë me fakultetin e edukimit, studentëve do t'u njihet si praktik. Sipas informatave që kanë dhënë komunat, numri i të punësuarave shtatzëna në institucione arsimore është 393 sosh në të gjitha nivelet e arsimit.
Do të flasim tani për një rast tjetër. Të gjitha gjykatat nuk i dhanë të drejtë. Por Sabit Gori po insiston se prona është e tij, objekti në të cilin inspeksioni do t'ja rrëzoj. Andaj kur ta të fundit shkuan për ta kryer punën, citata edhe u acarua. Çka ndodhi atë e mësojmë nga kronika në vim. Po kalon një kriz nervore. Evaldete Gori erdhi në këtë gjendje pasi të hënën u kthye në shtëpi nga një vizitë mjekësore dhe aty gjeti inspektorët komunal të Prishtinës bashkë me policinë. Qysh, po ku na këtu ku guxon ju me fibre? Ku guxon? Ajo nuk po pranon që t'i rënohet prona për të cilën pretendon se e posedon bashkëshorti i saj nga viti 1997. Ai posedon edhe dokumentacionin për të cilin rast Klan Kosova raportoi rreth 3 muaj më parë. Forcat e rendit i lënë një orë kohë çiftit Gori për të nxjerrë gjërat e nevojshme nga vendbanimi i tyre. Por gjendja shëndetësore e gruas përketësohet. Drejtori i pronës në komunën e Prishtinës Brahim Mehmetaj vendos ta shtyej vendimin për rënim. Na i dha 2 ditë ta pat për mos më na i shkatërua rendit se në mërkutja fut bagerin gjonat më atë shkatërua. Neve duhet dikun me shku të tafërmit, se maspori na jena dytë pa punë, jemi duke shërua, të dytë jemi me terapia. Por nga prona nuk do të lëviz bashkëshortja e ti. Bashkëshortja më ledel, une nuk dalë. I hjeko senet, une ri qëto. Këtë parcel në rrugën Vëlezrit Fazliu në kodrën e trimave, ku Gori jeton e punon tashe 24 vjetë, komuna e Prishtinës ja ka dhënë për 99 vjetë në shfrytëzim policisë së Kosovës për ndërtimin e stacionit policor Veriu. Zyrtarja për informime gjykatës themelore në Prishtinë, Mirlinda Gashi, i ka thënë klanit se për lëndën në fjalë është vendosur masë përkohshme sigurisë, të cilën e ka vërtetuar gjykata e apelit. Do të cilëm në vazhdim një informacion që ka të bëj me një 14 vjeqare nga Peja, e cilja ka lindur një fëmi më datën 24 prill. Lajmi është konfirmuar nga policia e Kosovës, të cilët deklarojnë se e mitura ishte duke bashkëjetuar tash e një vit me një person. Zëdhënësi i policisë për rajonin e Pejës, Fadil Gashi, ka thënë se viktima e mitur deklaron se ka bashkëjetuar një vit me një person. Personi është larguar dhe nuk po dihet vend ndodhja e tij. Për rastin është njoftuar prokurori i shtetit, ndërkohë në Prishtinë një grua ka raportuar në organet e rendit se i a kanë dhunuar vajzën e saj të mitur. Policia ka nisur hetimet për këtë rast, teksa nuk jep më shumë detaje. Do të kthehemi edhe njëherë zhvillimeve në Republikën e Shqipërisë, atje ku është duke vazhduar numërimi për zgjedhjet që mbajtën dje atje, e ku rezultatet deri më tani parti fituese e qesin partin socialiste e cila drejtohet nga Edi Rama. Por në orë të vona të natës së sot, me në fakt pak më përpara, ka ndodhur një incident goxha i rëndë në shkollën 1 maji në Tiranë, në vend votimi numër 30, ku ka pasur një përleshje të madhe, të përfaqësuese në fakt të komisionerëve tek të dyja subjekte politike dyshohet pasi të përfshirë në rrahje, pra në një rrahje që më pas ndërhyri policia për ta qetësuar situatën, janë përfshirë komisionerët të PD-s dhe të Partisë Socialiste. Në pamjet që janë siguruar nga mediat shqiptare, pra shihet që dhuna shpërthen në mes të komisionerëve e që as policia për një qast nuk ka arritur që ti qetësoj, pra të përfshirët në këtë rast, të cilët për një moment kanë përdorë edhe mjetet të forta, karika e gjithë të tjera, të cilët kanë qenë në vend votim. Por për detaje tjera lidhur me këtë incident, pra që besohet se disa persona më pas janë shoqëruar në polici, do të na njoftoj kolegu ju Ndrin Demiri, me cilin do të lidhemi tani për të marrë informacionet e fundit, pra rreth asaj se çfarë ka ndodhur në këtë qendër të votimit. Ndrin, përshëndetje dhe lutem na thuaj trejet e fundit që vijnë nga Tirana. Shkodram, pra tashmë si që tha dhe ti, këtu është të ndërprerë procesi i numërimit të votave në shkollën 1 maj në Tiranë. E gjitha kjo pasi këtu para pak minutash një incident i cili nisi mes dy personave, cilët pra thuhet se janë dy komisionerë të Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike, kishin nisur një konflikt mes vete, cili më pas në të cilin më pas edhe u përfshin disa personat e tjerë dhe
7 prej tyre tashmë janë shoqëruar në polici, kurse procesi i numërimit të votave për këtë arsye edhe është ndërprerë. Sipas pamjeve që shihet edhe nga operatori Agon Betullah, këtu kemi një numër të shtuar të forcave të rendit, kurse pak më parë ishte edhe kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve apo edhe komisioneri shtetror i zgjedhjeve Iliran Celibashi, i cili këtu pra erdhi për të vizituar qendrën në cilën më pas më herët ndodhi edhe një incident. Këtu kemi edhe shumë persona të tjerë që janë propozuar edhe antar apo edhe përkras të partive, të cilat ishin të përfshira, antarët të cilët ishin të përfshira këtu më herët në incident Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike, kurse si Seceka më herët pra janë shoqëruar edhe për në komisariat të gjithë të përfshirit në këtë incident. Sipas pamjeve që kanë qarkulluar në internet, e gjithë ngjarja pra ka nisur në qendrën e numërimit të votave këtu brenda në shkollën 1 maj, ku ishin përfshirë dy persona si se ceka më herët, por më pas persona tjetë se lëtë janë shoqëruar në polici, pra 5 prej tyre që janë përfshirë edhe në këtë incident, kanë hyrë nga jashtë, kurse policia nuk ka rritur t'i ndalë atë ko, por më pas e që ata janë përfshirë në këtë përleshje, për t'i shoqëruar më pas në komisariatin më të afërt policor. Këtu pra për momentin nuk është duke vazhduar i gjithë procesi dhe kjo besohet që nuk do të ndodhë atë asë gjatë kësaj mbrëmja apo dhe orëve të parat mëngjesit, por e gjithë kjo pritet të vazhdoj pasi që qetësohet situata dhe dihet se pse ndodhi ky incident. Këto janë pak a shumë gjitha informacionet që kemi marrë deri tani, kurse ne do të vazhdojmë të qëndrojmë këtu për të shohim se çfarë do të ndodhë dhe kur pritet të nisë ky proces i numërimit të votave dhe sa mund të dëmtoj procesin e numërimit të votave në shkollën 1 maj ky incident. Shkodran? Drejna është situatët e nëcenuar edhe në vendvotimet tjera, pra ku janë duke kryer, ku është duke bërë në fakt procesi numërimit? Faktikisht në për shumicën e qendrave të votimit, sa ne kemi informacion, nuk është raportuar për incidente të mëdha dhe është duke vazhduar procesi numërimit të votave, ashtu siç raportuam edhe më herët kolegu im Flamur Gajtani, i cili qëndroi në qytetin e Kavajës, gjithçka është duke shkuar në rregull përveç disa incidenteve të vogla të cilat kanë ndodhur gjatë ditës dhe kanë ndërprerë përkohësisht procesin e votimit në disa prej qendrave për shkak që mund të themi edhe të disa konflikteve që kanë pasur komisionerët e dy partive, Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike në për ato qendra, por gjithçka është qetësuar shumë shpejt dhe ka vazhduar procesi i numërimit, kurse për momentin pra incidenti më i madh që ka ndodhur gjatë ditës dhe mund të themi edhe qysh nga dje kur ka nisur procesi i numërimit të votave është ky në qendrën 1 maj ku janë përfshirë rreth 7 persona të cilët më pas edhe janë shoqëruar në komisariat. Drejn, faleminderit për këtë raportim ty dhe flamurit më përpara që ishte po ashtu nga Kavaja drejt për drejti. Shumë faleminderit të dyve, kalofshi mirë në Tiranë. Ishin pra Drini edhe Flamuri që për 9 ditë kujtoj kanë qenë në Tiranë atje për të raportuar për fushatën parazgjedhore në Shqipëri e më pas për ditën kritike, ditën e zgjedhjeve dhe tash ditën pas zgjedhjeve. Ditën pas zgjedhjeve ku po fillojnë të ndodhin edhe incidente si kjo që sapo e pam. Sidoqoftë jetë, besoj që do të na mungojnë Drini dhe Flamuri me parazgjedhjet e tyre nga Shqipëria, meqense së shpejti do të kthehen dhe do të jenë me ne. Faleminderit shumë të nderuar shikues. Këtu po e përfundojmë këtë edicion, për më shumë klikoni në portalin klankosova.tv. Natën e mirë. Natën e mirë.